dhënja e Lemir Dita, mirë se u gjem. Është këna kësi që vim në Përpiri, që është emri i dykjanit tuaj, ju mund të quaj një punishte, po unë vetë kam dëshirë të quaj studio, se këshu është, kjo është një punë artistike, artizanati është një pjesë për mua, një pjesë e artit, dhe ju jeni një nga artizanet e njohura. Më ka tregur shumë emri tuaj dhe mund të ma shpegoni fillimisht, na shpegoni mua dhe atyre që na ndjekin, ç'është ky emër dhe ç'është Përpiria. Është një, më duket një fjalë gjirokastrite. Stav Riçati që ishte, është një njohës i mirë i kostumeve, e përdorte shumë këtu, na ka shpjeguar. Po ju jeni jo vetëm një komentatore e saj, mund të bëheni, por edhe një prodhuese e saj dhe e dini dhe më mirë se sa ne. Dhe përshëndetje dhe mirë se ardhët. Ju mund ta quani edhe studio, po për mua është një punishte, pasi kjo është gjithkohës kështu, e ngarkuar me gjëra, e ngarkuar me punë. Megjithatë, edhe për të qenë një studio nuk është keq. Për sa i përket pse unë e kam quajtur Përpiri dhe ç'është Përpiria? Ç'është Përpiria? Ç'është kjo fjalë? Përpiria është një element i veshjes, është elementi më i lartë e quaj unë, i veshjes së femrës së gjirokastër. Është kostumi i gruas. Kostumi i nuses mund ta quajmë kështu, sepse kostumi i grave në përgjithësi në gjirokastër ka patur element të tjerë që kanë zëvendësuar Përpirin. Po pse Përpiria? Sepse ajo është ndërtuar shumë bukur me materialin që është përdorur për të, po dhe me ornamentet e qëndisura që e kanë bërë atë një veshje unikale, po themi, për gjirokastrën. Ndërsa pjesët e tjera, për grup moshat e tjera, ashtu si që varion edhe ngjyra në veshjen e femrës së gjirokastrës, heqim grupin e veshjes së nusës gjirokastrite, është lejlaja, jeshilja e rët, bluja, Përpiria kafe, si bluz apo fustan, domthonë si Përpiria, po ta quajmë kështu, është një tip pardesy, po i quajmë pamëng, që vjen diçka tek verefi, jo shumë e gjatë. Përpiria nuk është shumë e gjatë. Përpiria është si tek pak mbi pulpën e femrës në varësi të gjatësisë së trupit që ajo ka. Pjesët e tjera që unë thash ka për grup mosha, njëra quhet libade dhe tjetra quhet kondoxhup. Shumë bukur. Ndryshimi i libades kondoxhupit e hoqëm Përpirin se ja dham të gjithë vlerën e saj. Libadeja, nga vetë fjala që unë nuk dita për këtej tamam shqip-shqip, është sepse është e gjatë deri te fundi këmbëve. Kurse kondoxhupi është si një trikuart treqerekësh, po ndryshon nga mëngët, libadeja nuk i ka. Të dyja këto janë nga lëkur të kafshëve të egra, kryesisht të dhelprave. Këto visheshin në moshat të caktuara. Do t'i shpjegojmë më mirë kur të flasim në studio në moshat të caktuara. Pse unë i kam vënë Përpiri? Ajo. Unë jam rritur në një ambient që kostumi kombëtar, sidomos si femrës së gjirokastrës, ka qenë i pranishëm tek unë në shtëpi. Pasi që unë e kam thënë dhe herë të tjera, mamaja time ka qenë deputuese në festivale. Dhe ajo binte veshje, po jo vetëm të qytetit. Binte edhe të lingeries, binte edhe të dropullit, edhe të zonave të tjera. Njëra ndër to ishte Përpiria. Unë e kam hasur atë tek muzeu etnografik kur ishte instaluar tek shtëpia e skëndulatve. Atje nuk ishte vetëm një, atje ishin 7 copë. Ekspozita e kulturës popullore, që thoshin një herë. Po. Pastaj është hasur në filmimet e festivalit, po themi të fundit për atë periudhë, për atë regjim, të vitit 1988, ku dy nga protagonistët kishin veshur Përpiri. Më pas... Gjirokastritët. Po, gjirokastritët, plasim. Më pas, ajo u zhduk nga gjirokastra, si çdo gjë tjetër që mund të jetë zhdukur, që nuk është në dijenin dhe në interesin tim. Por, kemi 7 të tilla pranë Institutit të Trashëgimisë Kulturore në Tiranë. Dhe këtë jo si pas elit, po si pas specialistëve të trashëgimisë, etnokostumografes Afrodita Onuzi. Atje janë variante të ndryshme, sepse janë variante të ndryshme, sepse gjendja ekonomike nuk ka qenë njësoj. Kërkesat nuk kanë qenë njësoj. Domthonë xhepi bënte niveli i familjeve, porositë bënte dhe dallimin midis tyre. Unë e kam bërë disa herë Përpirin. Këtu nuk kemi një Përpiri për ta parë. Jo, nuk kemi një Përpiri. Megjithatë, mund të pyesim këtu, këtu nuk kemi në një muze, nuk kemi ndërkohë as në një ekspozitë. Jemi në një punëshën tuaj që lidhni me interesat ekonomike, siç e kuptohet për çdo njerëz që punon. Këto veshje ose këto rroba ose këto element kostumesh, çfarë janë? Si janë porosi që janë të varura për shembull që shohim ose që punon ti? Një pjesë e tyre është porosi dhe pjesa tjetër është
për këta artdarësit ose dashamirët e kostumeve që duan për t'i patur pjesë në gëzimet e tyre familjare, si që janë dasmat, sot është bërë mod të vajturit me kostum në një dasëm, po edhe këta këngëtarët që realizojnë klipet e tyre me taban popullor, dhe shërbejnë për atë pjesë. Pjesa tjetër janë porosit për t'u tërhequr, ose për të mbaruar dhe elementet e tjerë. Mund të vijë njëri të blej diçka të gatshme, pa porosit të rjo, duhet gjithmonë me porosit. Këtu nuk shërbet për të blerë, sepse pastaj kalon nga konteksti që unë i kam vënë qëllim vetes. Punisja për ju, studio për mua, vetë mirë puna? E justifikon mundin dhe konsumin mundi intelektual, nuk, se nuk është vetëm një punë fizike kjo. Mundi dhe konsumi nuk justifikohet plotësisht. Justifikohet ndonjëherë. Po pa buksëli. Ama është një shprehje që e thon zanaçin. Gjilpëra s'ka veshur veten, do të veshë ti, po të mban. Shumë bukur. Po thon edhe këtë që zanat kanat, është gjithmonë. Zanati të mban. Nëse nuk do ishte kështu, unë nuk isha pse ta vazhdoja për gati më shumë se 25 vite. Si është shprehja? Gjilpëra nuk ka veshur veten. Pretendentët që nuk duan të punojnë me të, do më veshin mua. Por nuk ta lësh të pinë pabukë. E mirë, filluam ata me gjuhë me letërsi shumë mirë. Mirë, ta mbyllim këtë pjesë të parë në punën tuaj. Dhe të vemi të bizetojmë si që është shtruar në një datë madhe. Faleminderit për pjesën e parë. Faleminderit juve. Zonja Eli e lam pirpirin, edhe erdhëm në një odat, një nga odat e shpive kadare, në odat e dytë të voglën, afër një oxhaku, dhe muhabeti do bëhet natyrisht më i shtruar si bëhet në buxhak, që thonë ju gjirogastritët, edhe që e themin e të tjerët. Fillojmë në mënyrë më analitike me gjirat. Diçka më shumë për veten tuaj, do me një fjalë, cila jeni ju zonja dhe shulati, pavarësisht se jeni një vajzë vendi, njerëzit ju njohin jo vetëm na fisë juaj, na marrëdhëniet, na krushia që ke, na miqësia dhe të tjerat, por ju njohin shumë edhe si një nga artizanet më të njohura të Gjirokastrës dhe shumë aktive në jetën me televizionin, me jetën publike. Mund të thoni disa gjëra fillimisht pak më shumë për veten tuaj. Dhe vërtet këto biseda kështu shtruar mund të bëhen në odat e shtëpive të Gjirokastrës. Ashtu si në për këto oda janë bërë biseda të rëndësishme të kohës, krushit, janë bërë këto mënyra e tregtisë, se si do tregtoj sa kuintal misër me sa kuintal oriz dhe krip që vinte nga për të idetit. Edhe pse jo këtu fliteshin edhe krushit, dhe kur vinte koha për të prerë ditën e dasmës, diskutohesh edhe për pajat e më të të thash. Për mua është dyherë obligim që jam në këtë banes. Hera e parë ka qenë kur unë me një grup vajzash kemi bërë arredimin e kësaj shtëpie. Unë vërtet jam vajzë Gjirokastrite, lerë dhe rritur edhe martuar po në Gjirokastër dhe po plakem Gjirokastër. Dhe përkon që unë të jem po nga kjo lagje. Vim nga një familje ku i vetmi që nuk bënte një punë të dytë në shtëpi, po themi punë artizanale, ishte babai. Por të vetme në arsye sepse ai ishte shofer dhe nuk ishte një orar, për të qenë, e themi në jargonin e Gjirokastrës, për të qenë i mbledhur në shtëpi. Edhe në këtë farë mënyre ishte edhe si më i privilegjuari, sepse kishte ca favore të tjera në ruajtjen e qetësisë apo në trajtimin ndryshe, një çik më për këdheli. Gjithë pjesëtarët e tjerë të familjes merreshin me një punë të dytë. Mund të them që un kam patur një punisht artizanati në shtëpi. Vim nga një familje hershëm blektorësh dhe bujqish, kështu që ja dinim vlerën edhe leshit për punimit dhe produkteve që merreshin. Me që jeni devolli, me emrin devolli, mos jeni dhe origjinë e largët na devolli apo? Po unë këtë nuk di ta them me saktësi, po një herë që babai ka dashur të kërkoj sepse ky mbiemër në një udhtim që pati në Korçë, nuk është se gjeti ndonjë rezultat, po mund të jetë ndonjë gjë e tillë, edhe për efekt mbiemri mund të mos ketë qenë devolli, por nga kanë ardhur nga devolli dhe mbeti ki mbiemër, ashtu si që kanë vetur shumë mbiemrat të tjerë në Gjirokastër. Desha të thosha që unë jam rritur në një punisht e artizanati. Gjyshja merej me larjen për punimin dhe thurjen e veshjeve nga leshi. Gjyshi
para se të kaloj, se ne kemi ndruar disa sisteme, qoftë këto dhe ekonomike, po qoftë edhe të industrisë. Ishim kooperativ dhe pasaj u kaluan në këto ndërmarjet artizanatit apo ndërmarjet e tjera më të mëdha. Dhe gjyshi vinte nga një kooperativ artizanati dhe kaloj të ndërmarja e kombinuar ka qenë atëhere, që merrej me prodhime të vogla, po jo dhe të vogla. Dhe nga kooperativa artizanatit ai kishte të trashëguar, po e themi, për punimin e fshesave. Gjë që bëri, të kishim të mbjellë edhe në baçën ton fshesa. Ato kuptohet për nevojat e familjes, sepse atëre sistemet bën edhe këtë ndalimin e tregtive apo të shitjeve qoftë edhe në dorë. Ai merrej me këtë gjë, përveç punëve të baçës, si ishte një kultivues shumë i mirë i duhanit. Që ata konsumonin. Jeni rritur, ke lindur dhe jeni rritur në një vatër që zanacish. Në një ambient, po, ta e thash më përpara, që i vetmi që nuk bënte një punë, ishte babai. Mirë po, të gjitha këto nuk është se kishin... Nuk është rastësi kjo rrugë që ndoqe. Ndoqe të rritur. Unë them kështu, nevoja e thret arsyes. Se në një farë kohë, unë goxha e madhe, nuk është se kishin ndonjë rëndësi për mua këto jetësore apo thelbësore. Dhe s'kisha nevoja, sepse të gjithë këta komponent që unë thash, qoftë edhe njerëzor, ishin në ndihmë të krijimit dhe të pasjes time të objekteve që mua më duheshin, qoftë këto vesh mbathje, qoftë edhe elementë të tjerë që më duheshin. Po jeta pësoi ndryshime si për të gjithë ne, ashtu edhe për mua. Unë krijova një familje, nga një familje vogël, u bëm një familje pak më e madhe, e disa njerëz të dashur të mit nuk mund të ishin bashkulltarët e mi në jetë, që mua të më përkëdhelnin me këto gjëra që isha mësuar, apo më kishin mësuar më sakt. Edhe më desh që disa gjëra unë nga të gjitha që më ishin vërdal në për shtëpi, ti praktikoja mirë, keq, ndonjëherë shumë keq, ndonjëherë mirë, ndonjëherë fare dhe mirë, se dhe unë e kënaqja e gontime. Edhe nëse më bëheshin vërejtje, se ke bërë gjë këtë hëse shumë mirë është, njëri u që nga e qudit që me egon e vetë. Kohët kaluan, sistemet ndryshuan, quditërisht u gjënda një ditë pa punë nga mardhënja që kisha në shtetë, dhe më desh që... Po, sistemit monist ishe dhe në shtetë. Unë në kohën, po, kam që në mardhënje shteti. Po më duhej që familia duhen bajtur, për pos gjithë suporteve të tjera, ishte përgjegjësi mbi mua. Dhe njëra nga ato gjëra që unë mund të bëja mirë, u riktheve. Se njeriu duhet të bëj atë që di të bëj më mirë. Fillova të praktikoj ato gjëra që unë i mbaja më mend më mirë. Ç'më bën? Çuditërisht, u zbulua në tru. U gjenda në këtë fushë edhe vazhdoi për më shumë se 25 vite. Po. Qëndistare dhe realizuese kostumesh tradicionale popullore, është një veti që ka çdo vajzë dhe grua që është na pak modistre, qëndistare, roba qepse, guzhinjere, apo është diç më shumë? Se çdo vajzë dhe grua diçka qep, domethënë. Mund të mos jetë roba qepse profesioniste. Po, nuk është se unë zi. Do thoshja tamam kështu, po do thoshja që në çdo femër, çdo vajzë mund ta themi, që është rritur me gjyshe, ditë qepi, ditë qëndisi, sepse ka diktuar vetë ajo, me hirë, me pahirë, me dashje, pa dashje, pastaj ashtu janë dhe rethanat, i referohen periudës kur unë jam rritur. Me gjitha të, këto të reate sot me kanë të tjera interesa për jetën, nuk është se interesat e të gjithve janë të njëjta. Sot teknologjia bën çudira, e këto blerjet e bukura, e veshja e përditshme është ajo që të rëmben. Ndiket më shumë. Përsa i përket lidhjes time me qëndisjen e kostumeve tradicional, unë një indicie e kam. Mamaja time punon të jorgan dhe ata ishin, ajo ishte një punë artizanale. Mamaja time, si pjesmarëse në për festivalet folkloriku, në thash dhe pak më përpara, binte veshje në shtëpi. Nuk ishin do një interes për muar, përveç pjesës si uasa të bukura, se tregu nuk ishte, pazari s'kishte. E thash që ndryshuan sistemet dhe unë një ditë u gjenda që ditërisht pa punë, diçka doje të bëja, të paktën mos mbasës ishte e shumë justifikueshme kontributi që unë do jepja në të holla në shtëpi, por të kisha veten time të shkarkuar nga detyrimet e familjes.
te kostumi tradicional u gjenda, e themi rastësisht, po jo dhe rastësisht. Ishte eksperiment me një, por një nevojë personale, pastaj u duk shumë e lezetshme, u duk, se unë bëra hatana të herë, bëra një dhe unë që bëra unë. Në fakt, u trajtua si kur që bëra unë, sepse deri në atë moment të pak të në Gjirokastër, unë nuk mund të them deri në çvit është prodhuar nga artizan privat, por në Gjirokastër të paktën që nga viti 78, kur ndërmarja Migjeni ngriti një repart vogël te ish Pallati Kulturës për të ardhur në ndim festivalit folklorik të 78-ës, që përkonte me që përkonte me 70 vjetorin e diklindjes së Enverit, mund të them që atëherë më përpara janë të tjerë specialist dhe të futesh në fushën e tyre bën lëvizjen më të mundshme të gabuar. Nuk mund të flasun me vite dhe me data kur është prodhuar për herë të fundit kostumi një Gjirokastër. E si mu duk se unë bëra çudin me atë kostum, vazhdova se vërtet ishte interesante. Nuk është se kisha në një volum dhe në një kërkes të madhe se duhet të njihte dhe tregu, duhet të njihni dhe njerëzit, po edhe koha nuk ishte kaq e qëndrueshme sa është tani. Njerëzit ishin më shumë të shpërqendruar, më shumë të shpërndar, nuk ishte kaq shumë vëmendje sa sot kostumi ka marrë shumë vëmendje. Megjithatë, thashë më mirë se kaq dhe më mirë se këtu nuk mund të bëj gjë, se dhe vitet iknin dhe mosha bënte të cajën, edhe vetë nuk e shikoja në situatë për të kërkuar një punë nëpër zyra apo në ndonjë ndërmarrje, sepse duhen ca kualifikime, e duhen ca diploma që normalisht nuk i kisha për të qenë pjesë, po themi kështu se ne duam të jemi të gjithë drejtorë. Edhe vazhdoj të bëj kostumin tradicional, por gjatë kohës mua më është dashur edhe të studioj, edhe të lexoj. A, shumë. Edhe të ndjek. Dole atë ku më duhet. Të ndjek seminare, trajnime të ndryshme. U kualifikove. Në një farë mënyrë jam kualifikuar. Dhe me që jemi në një shtëpi të letërsisë, që lidhje ka kjo puna juaj me historinë? Që keni mësua nga leximet? Se me sa di unë nga biseda dhe shumë dhe të kemi vërë bashkë nga muhabet, një miksia që kemi, ke lexuar, ke studiuar, ka një motiv, edhe një motiv bi ekonomi. Vetë Ismail Kadareja ka një poezi shumë të bukur për opingën shqiptare, për valën shqiptare. Valën shqiptare. Musine Kokalari ka lëvruar shumë kostumin shqiptar tradicional, sidomos të Gjirokastrës. Ma di nga jo kemi edhe një foto të sajën të veshur, po dhe familjar të saj. Indjeri Petrit Ruka ka një poezi shumë të bukur për fustanellën shqiptare. Nëse doni unë edhe mund të them, po. Shumë autor, shumë shkrimtar kanë lëvruar, nëse s'ka qënë, po të themi qëllimi, veshja apo tradita kombëtare, ajo ka qenë pjesë e veprave të tyre e pashmangshme. Sa i jep, si ishte lidhur me historinë dhe sa i jep vendin, kostumi nacional i një vendi, i një populli? Unë do të them një fakt, ky është fakt historik, nuk është i shpikur ose legjend urbane. Faik Konicës i bën Noli një ftesë për ta vizituar në Boston. Noli në atë periudhë kishte të veshur frakun e priftit. Dhe Konica i thot, po unë do vi me kostumin kombëtar të veshur. Noli nuk e priti mirë këtë gjë, sepse të rinjtë atij qyteti ose atë asaj... Të thoshin çuski. Po, çuditeshin shumë edhe në një farë mënyrë si kur e ignoronin veshjen e Nolit, tha palesa çdo bëjnë me Faikun kur ta shikojnë me atë kostum. Kjo ishte nga mosnjohja e tyre. Megjithatë nuk ndodhi, i kaloi pritshmërit kur zbriti nga treni ose nga avioni, unë këtë nuk e them dot, çuditërisht të rinjt e asaj rruge, po themi, lejuan në një farë mënyrë ceremoniale për të kaluar të mahnitur, duke e parë veshjen e zotrisë që kishte një kostum kombëtar. Rasti tjetër i paraqitjes së kostumit kombëtar ishte një nga eventet e rëndësishme edhe për historinë tonë kombëtare. Në mbledhjen e konsujve në Britani, ku do diskutohej ndarja e territoreve shqiptare, gjë që nuk ndodhi aty, për fat të keq,
Të gjithë të pranishmëve nga i Zoti shtëpisë ju kërkua veshja ceremoniale e takimeve të rëndësishme, siç ishte vetë takimi radhës. Përkundër këtyre, me porosi të Britanikut, Konicës ju kërkua të vi i veshur me kostumin tradicional kombëtar. Nuk ju cilësua të cilë zonë. Ai mund të vente edhe me kostumin e Tropojës, e të Kuksit. Ndoshta lidhja e tij nostalgjia e Konicës me veshjen me fustanell dhe elementët e tjerë, bëri që ai të paraqitej në atë tavolinë, në atë mbledhje me kostumin kombëtar. Mirpo, tjetra kërkesë e Britanikut që ishte i Zoti shtëpisë, thashëm përpara, ishte që nuk do ishte i pranishëm Noli në moment që të gjithë tuarit e tjerë do ishin në tryezë, por do hynte në një moment të dytë, ose në një moment që t'i jepe sinjali për të hyrë. Rastësore, apo e qëllimshme, i ishte rezervuar vendi pranë konsullit të Greqisë. Dhe hynë Noli, mua më pëlqen ta them, hynë ashtu i madhërishëm me atë veshje kombëtare. Konica. Konsulli grek, me të drejtën e ti, unë prap duhet ta përsërit që unë nuk jam askush për të thënë se kujt është kjo veshje, reagoi shumë shpejt dhe tha, o zotria shqiptar, pas ka veshur fustanellën greke. Unë nuk dua ta vazhdoj më shumë, sepse s'dua të krijoj dhe unë pa kënaqësi, sepse kjo vazhdojnë që nuk është një fustanell greke, ju e keni marrë nga shqiptarët. Me gjitha të, historia, koha e volimi bëjnë që ata ta kenë një fustanell të republikës, e kanë një veshje të republikës, e nderojët garda tek parlamenti ku të gjithë e kemi parë. Këto janë dy rast. Ka shpjeguar vetë Konica këtë marrëdhënie. Konica e ka shpjeguar vetë, po dhe fjalën e fundit që i tha konsullit grek britaniku, unë nuk e them. Nuk e them edhe për etik, edhe për vetë televizionin, edhe për marrëdhënie që kemi me grekët. Doja të tregoja se sa rëndësishëm ka qenë kostumi kombëtar shqiptar në evente dhe në raste, po ai të rëndësishme për kombin. Konica mund të zgjidhte shumë mirë një veshje evropiane për të paraqitur atje. Siç ishte vetë evropian. Siç ishte vetë evropian dhe siç ishin të gjithë të pranishmit. Edhe britaniku mund ta kishte kërkuar që ai të ishte me veshje si të gjithë pjesëtarët e tjerë. Këtu ka dashur t'i japi rëndësin kostumit, t'i japi rëndësin kombit britaniku dhe këtu nuk e them dot. Po, për ne është e rëndësishme që në një tavolinë, në një tryezë kaq të rëndësishme, u paraqit me një kostum kaq të rëndësishëm. Duket lidhja me historinë nga leximet ato është shumë interesante. Nëse zaruam diçka rreth kësaj pyetje, po me natyrën dhe me ngjyrat si është lidhur kjo punë. Për shembull, kostumi i zylatit dhe bora e malit që më ke treguar, domethënë marrëdhënia. Kjo është një historia dhe kostumi, po ta themi kështu në mënyrë të trash, kurse me natyrën dhe ngjyrën si janë relata. Gjirokastra në fakt ka 8 zona etnografike. Këtu futet komuniteti Arumun. Këtu janë veshjet e dropullit që vetë në vetvete dropulli ka 3 veshje të paktën për sa u përket femrave. Është veshja e nusës së Dervicianit, është veshja e nusës së Bularatit, që është shumë e bukur dhe ajo, dhe është veshja unike e grave të Selos. Dhe ajo është unike. Pse tham veshje nusës dhe veshje grave? Ajo ka ngelur e pa ndryshuar, veshja e grave të Selos. Pasta kemi qytet Gjirokastër, kemi Lungjëri, kemi Libohov, Lazaratin në vetvete, kemi pjesën e Labris. Te pjesa e Labris, ku përmendët dhe Golemin, apo Zhulati, apo Picari, që janë në lartësira. Këto, dihet që edhe dimrat nuk kanë qenë kaj sintetik sa janë sotë, se sot kalojmë vit pa stin, po themi kështu. Ata për të bërë dalimin midis, ose për të bërë, si ta them, kontrastin mes bardhësisë së borës, i kishin dhënë trupit të tyre ngjyra. Në veshjen e burrave dominonte zeza, po kjo ishte e prekur me të bardhën dhe me të kuqen simbolikisht shqiptar. Pjesët e tjera sigurisht që ishin si këmisha me mungte gjera, apo qylau me anten ishin të bardha.
Pastaj themi poturet që ishin të zeza, i leku që ishte i zi, e mos kalojmë të elementet e tjerë që janë sharku apo që varionin gjithmonë. Po këto jo vetëm për t'i dhënë ngjyra, për t'i dhënë kolor situatës së bardhë të gjithës, por për t'i siguruar trupit se dhe materialet kanë qenë të ndryshme nga zona në zonë, për t'i dhënë trupit dhe një ngrohtësi, domthonë temperaturën që i duhej, duke qenë vende të egra, vende të rraura shumë nga errërat dhe nga dimrat. Po. Cila është vërtetësia e kostumit dhe me sa fanatizëm ka në riprodhim? Flasim për kostumet e sotme. Është fanatike apo e degradon pak, ndikohet më shumë se ç'duhet? Tani këtu unë e di që do hapet debate dhe do ketë edhe... Çka gjem? Se cili ka mundin dhe... Do me thënë do ketë këshu debate. E vërteta është që kostumi ka ardhur i degraduar, ose ne e po degradojmë. Nuk mund të jetë një kostum se ka ngjyrën e kuqe dhe një shqiponj. Ai është thjesht një simbol kombëtar. Nuk mund të jetë element, po kapemi me element. Nuk mund të jetë element i kostumi një jelek i zi me dy shirita të verdha, pse shkëlqen dhe mund të jetë element i veshjes tradicionale. Si ka ardhur i ruajtur tek ne? Po të referohemi të gjitha të dhënave dhe objekteve që janë pranë muzeve etnografik, si ai që kemi dhe ne në Gjirokastër, po edhe më shumë, atje gjejmë edhe të datuara, element të kostumit tradicional shqiptar, nuk them vetëm të Gjirokastrës. Nëse vemi të Muzeu Kombëtar në Tiranë, kemi nga gjitha veshjet, atje gjejmë element, po qoftë edhe kostume, të plota, të paktën të 100 apo 150 viteve më përpara, deri në atë periudhë, është punuar me rigorozitet, është punuar me seriozitet, pa e dëmtuar në element, pa e dëmtuar në asnjë gjë. Tani ne nxitojmë tek shitja e shpejtë. Nga vijnë këto ndikimet e që na denaturojnë këto ndikime? Shiko, të gjitha këto e bëjnë. Ku e gjen motivin ai? Nëse vë një shiri të verdhë të thua. Ku e merr apo? Po kaq informacion ka. E para, e dyta, mundohet që të shesi një punë për punë. Tregtik, sa. Që nuk është punë. Më te ju nuk di, a që njohje kanë. Që të bësh një kostum tradicional duhet të kesh njohje. Unë nuk mund të pranoj për veten time që unë kam njohjen e të gjithë absolut, botës. Absolut. Nuk ka, kjo rrugë është si një doktor që kërkon të marri doktoratura pas doktoraturave, pas doktoraturave. Asnjëherë nuk e ka përmbushur shkencën e tij deri në infinit. Kështu është edhe kjo punë. Nga se nisën që realizojmë këto, thamë nga fitimi i shpejtë. Këtë degradim i vogël, po i vogël ose i madh, nuk e them në kompetencë. Nga vjen si dhe shumë motive ekonomik ta bëjnë shpejtë e shpejtë edhe. Motive ekonomik e atyre që porositin. Ndikon porosit se e dua kështu më shumë. Po, e dua me më pak, e dua jam, sikur mos e ketë këtë kraun këtu, sikur mos e ketë këtë degën këtu. Po unë duke dëgjuar një herë një porositës se do ashtu, them, e bëj dhe një tjetër kështu se do shkoj. Bëj një modë. Edhe bëj dhe një tjetër, po diku ja kam hequr pa dashje një pjesë tjetër, edhe ka dalë. Është shqetësuese, janë raporte shqetësuese, po mund të duhen kufizuar dhe mund të kufizohen. A kufizohen dot? Po këto nuk vinë nga zëra të vogla, Panas. Nuk vinë, këto nuk mund të ndodhin nga zëra të vogla. E ke si merak? Është merak. Shiko, ne nuk jemi rastësisht këtu ku jemi. Fare rastësisht, se u gjen një vend bosh, edhe erdhën ca njerëz nga hëna, e panë këtë vendin edhe hajt porim këtu. Ne jemi një vend me histori, me traditë, me kulturë. Të paktën nuk e përsosim, mos e përçmojmë. Ne nuk kemi për detyrë ose misioni nuk është të përsosim apo të shpikim. Misioni është të ruajmë, të përcjellim dhe të trashëgojmë. Në punën tuaj, nga i merr motivet? Shton gjë mbi të vjetrat? A e kërkojnë njerëzit apo ti vet? Nuk kam se si të shtoj. Një stilizim dhe një modernizim po ta quajmë edhe mund të jetë i pranueshëm në një farë kuptimi, në një. Të gjitha këto bëhen nga mundësit ekonomike. Në një lloj mase. Të gjitha bëhen nga mundësit ekonomike. Nëse unë kam qef të bëj një jelek, po nuk më mban xhepi, ama dëshira është shumë e madhe, nuk më mban xhepi.
Atëherë, nga i tër modeli jelekut, ne zgjedhim atë pjesë që justifikon të qënurit jelek. Por, nuk mund të shtojmë element nga qefi për të dhënë pamjen e një jeleku. Ka motive të reja? Po një tradit nuk mund të ketë motive të reja. Motive të reja janë komerciale. Motive të reja mund të bëhen në një veshje të përditshme, frymëzuar nga tradita për ta bërë më të kohës. Asaj që i themi tradit është tradit dhe këtë duam të ruajmë. Kisha një pyetje, sa zonat etnografike, me gjithë se ke përmendur 8 zonat, sheti në rrethin Gjirokastrës dhe si ishte lidhur kjo punë me vend gjeografin nga vjen? Pse është kjo larushi e madhe? E para, unë e thashë kemi 8 zona etnografike. Po. Pse është larmishmëri? Po, sa dhe çdo njeri ka karakteristikat e tij, nuk mund të jemi të njëjtë. Nuk mund të jemi, s'kemi asgjë të përbashkët. Po s'kemi dhe asgjë shumë ndryshe. Sepse jemi të ndërtuar ashtu me mish, me gjak. Por syt i kemi ndryshe, duart i kemi ndryshe. Edhe kjo punë te kostumografia është po kështu. Kanë të përbashkët të qenurit shqiptare, të qenurit të një treve, po kanë ndryshimet që bëjnë dallimin. Unë thash edhe çështjet ekonomike janë ato, edhe gjendja gjeografike janë ato që bëjnë diferencën. Të kthehemi te fustanella e faja e kronizës. Pse është e bardhë fustanella dhe që, si që më keni thënë dikur në bisedë, dikur nuk ishte e tillë? Si është historiku ishte? Ne, fustanella e bardhë... Nga që dini ju? Fustanella e bardhë është fustanella festive, që do të thotë, kur themi festive, nuk kuptoj vetëm të dalët në festival. Festive është për festat familjare. Festive ose e rëndësis është për të gjitha marrëveshjet që bëheshin, qoftë krushive, qoftë tregtive, për të treguar se sa lart jam unë për të kapur këtë treg, po themi, ja për rëndësi pamjes time. Por fustanella ka qenë gri edhe e zezë, po themi gri erët. Pse gri erët? Ne kemi në cilin kohë? Në kohën kur kanë lulëzuar kaçakët. Ajo ishte jo pa qëllim ashtu. E para, sepse një fustanell e bardhë nuk mbahet dot pastër nëpër male, dhe e dyta, një fustanell të bardhë hëna të bënte gropën, të dekonspironte drita e hënës. Mirë po, dhe një kaçak pa dritë hënë s'dinte ku të vente. Nuk vinte dot. Po s'dinte ku të vente. Nisej për në haur dhe përfundonte në qilar, po themi kështu. Edhe nevoja kishte bërë që ata këtë ta kishin gritë erët ose të zezë. Ajo ishte një veshje për kaçakët, po themi. Po. Të kthehemi pak te grua e Gjirokastrite. Çka veshja e gruas Gjirokastrite? Çë element të veçantë ka? Dhe besoj porositë më të shumta i keni për të, besoj. Se zakonisht femra edhe buri dhe djali do të shohim motrën dhe mamën më të mirë se veten. I kushton kujdes, investon më shumë familja, besoj. Çfarë ka të veçantë veshja e gruas Gjirokastrës? Veshja e gruas Gjirokastrës. Ne ti referohemi ashtu si që ajo ka ardhur, pastaj këto devijancat e tjera janë edhe çështje të kohës edhe se si u trajtua kostumi në të rësi. Veshja e femrës e Gjirokastrës ka qenë nga një, e fillojm kështu nga këmbët, ka patur një palë pandofla. Ato pandofla kanë qenë të punuara në mënyrë artizanale, sigurisht të qëndisura, ka qenë elementi i njëjt me atë që ka qenë jeleku qitianet. Do me thënë me një kadife të cilësisë shumë të mirë, e njëjta copë. Por, nga poshtë, ato kanë patur fol, ndonjëherë shoqëroheshin edhe me pafka. Gjë që bënte lëvizja ose ecja elegante e nusës së re, po themi kështu, në për shtëpit që ishin të gjitha me dras, me dysheme, të dëgjohej. Pastaj kishte qitianet. Qitianet thash ishte kadife cilësisë shumë të mirë dhe ato kishin ornamente të qëndisura për të dhënë, për të ngritur veshjen. Ishte këmisha nga një lino e bërë në mënyrë artizanale.
ajo ishte shumë e qëndisur, ajo ishte shumë e punuar me grep, e bukura e saj që ndronë të gjërësia e mëngve që ka, dhe tek materiali i përdorur për qëndisjen, që është një fije metalike e quajtur tirtil. Ka shumë pjesë të qëndisur, dhe pse është aq e gjerë, në momentin që ajo mëngë varet të duket sa më e bukur dhe sa më elegante dora e femrës që e ka veshur, po marri momentin kur servi një kafe apo një gotraki. Po të njëjtën rëndësi në elementët e qëndisur dhe zbukurus, këmisha i mbarte dhe të gjoksi. Pastaj është jeleku. Jeleku ka një vëmendje shumë të veçantë pasi mënyra e qëndisurit të tij, ne themi pufka, po në të përditshmen tonë e përdorim pufka, po sot mund ta themi që është një qëndisje 3D me relief. Është kapelja e nusës së Gjirokastrës. Ajo është nga shumë temina. Është e vetmja pjesë e veshjes se ka kaj shumë temina. Ajo ka temina, ajo ka disa radhë me para floriri, po themi kështu, me moneda floriri, ka një gjufë të madhe që varet pak anash tek vetulla e femrës si e vë. Kjo ishte simbolikisht për ditën e dasmës. Kjo kapele që bënte dallimin nga një nuse që ishte martuar mbas edhe një javë më përpara, që detyrimisht ishte e ftuar dhe e veshur me kostumin që ajo që bën nuse. Dallimi ishte kapelja. Dhe tjetra më rëndësishme ishte në veshjen, nëse kushtet ekonomike ishin, ishte pirpiria. Dhe këtu e mbyll kapitullin e veshjes festive ose kostumit të dasmës së femrës në Gjirokastër. Pastaj ka patur dhe si të themi, takëme të tjera në të përditshme, por Qitjania ishte ajo që mbizotronte. Nëse tek takëmi i nusërisë kishim kështu me kadife, në të përditshmet kishim me aklaz që varionte i kuq, roz me një lule të vogël, po qofte dhe basë me lule të vogla ose me ndonjë vijë të duke krijuar figuracione të ndryshme. Ishte dhe shamia e kokës, pa të cilën një femër në guzhinën e Gjirokastrite nuk kuptohej. Shamia ishte e përbër nga një copë mëndafshi, në rastet më të mira, pastaj mund të ishte një copë kreme industrializuar, por në të gjitha rastet ajo ishte e qëndisur me cimp nga të gjitha anët e saj. Kjo? Pse mbahe në mënyrë të detyrush me thuajse? Shamia? Po se hymë në fushën e specialistëve. Ajo përveç pjesës estetike, se nuk kishim në atë kohë gra me flokë të shkurtra. Të gjitha e femrat kanë qenë me një flokë relativisht të gjatë, të paktën në dijenin time. E dyta bënte mbrojtjen kur gatuaje. Të mos ndihesha asnjëherë, po, mos ndihesha asnjëherë në atë merakun se mos më ka rënë ndonjë fije floku. Me që banë të qëtjanët, edhe unë kam i pyete për to. Që histori kanë? Porositen, po të manet me njyra e tjerë. A mund të përdoren si pastej, sot? Shiko, qëtjanët, të manet është e njëta. Ne, në kohën e emancipimit që kishtim në të regjim, u luftua në mënirë më të ashpër se shduhet për mua. Për mua. Nuk them që vajzat tona të marrin sot të vishën me të manet, sepse nuk... Po, me gjitha të ne i gjejmë rëndom këto, po i gjejmë në një veshje më si të specifikuar. Si kjo që si veshje turke, do më hënë edhe ku dionës. Unë nuk mund të aprek këtë fush, po di që mbas viteve 20 ajo u hoqë si veshje, të paktën për pjesën juglindore. E vetë mjaz pjesë e Shqipërisë që nuk ju cënuan qitjanet, po ata thonë ndryshe, thonë dimit, ishte Shqipëria e mesme. Nuk e di pse ndodhi kjo, ose nuk ishte si të zëvëncoj atje se dhe ato e kanë element shumë të bukur, edhe materiali tyre që e i mermer atëhere. Zyqeja, Shqipëria e mesme. Shqipëria e mesme, themi Tiranë, Elbasan, Durrës, Kavaj, Kruj, atje mbeti veshja me qitjane. Kurse gjithë pjesa tjetër... Se ato janë qitjane të bardha, me ngjyra, nuk janë të ebra. Janë të bardha, ato janë të bardha. Materiali tyre që e i mermer. Tek ne u luftua, do më ndalua. Tek ne u ndalua dhe u kalua pastaj në një fund të gjatë.
po prap i gjatë, në një fund të gjatë. Realisht ka porosi një? Realisht ka porosi. Përse i duan? Ka porosi. Shiko, Thanas, unë, po të shiko është vajzat në të përdiqme, nuk i ka najtë rënda sa mund të jetë një qitian ka dif. E, janë materialet të lehta të kohës, ama kanë të njëta të dhëna si një qitiane e viteve 40. Kanë të njëta të dhëna, të njëtën prerje, të njëtën pamje, vetëm ndryshon materiali, është me leht, më praktik, po them se duhet t'jenë shumë praktik. Se ka dhe këngë të bukura për qitiane. Qamëria e ka kënduar shumë. Më verbove, me të umani më verbove, thotë, do më në shikaj të bukura. Qamëria e ka kënduar të umani kuqes. Mund të përdoren më domon, mund ka realisht sot vetë porosisin. Po realisht po të them, ka porosi kostumi me qitiane. Edhe mua më duket jo vetëm për të bërë filmin dhe historinë e kësaj kulturës etnografisë këtaj, po ka një lloj lezeti, ka qenë një lloj tradite, pavarësisht se pozitive apo negative ose për hapur. Më bëre një pyetje më përpara, se nuk themi që ta marrim ta aktivizojmë sot. Shtëpisë e duam të bukur dhe elegante, po e duam dhe të paprekshme nga të tjerët. Kështu që qitiania dhe gjithë veshja tjetër bënte atë që ta kisha vetëm për vete. E mbulonte. Mirë, kështu nuk e dija sa është reaktivizuar kjo dëshirë për të patur. Nga vinë porosit, të bëjmë pyetje biznesit tani, nga vinë porosit në punë tuaj? A keni porosi një? Nga nuk vinë. Jeni e kënaqur? Shiko, po mos isha e kënaqur unë. Jo, nuk justifikon, domethënë. Justifikon. Porosit që vinë, nga vinë, disa burimet për shumë? Janë qytetarë Gjirokastrit. Individ thjesht. Individ. Ti heqim grupe që kanë, si qishtë rasti festivalit që ishin grupe, edhe ajo është një prurje, po kjo e po, individi. Po, më rëndësishme janë këto të individve. Pse e bëna i këtë? Ka sigurua një loj mirëqënje dhe do të shtoj diçka, apo? Atë mirëqënja e mund ta ketë patur edhe në 2000-ën. Unë them është ndërgjesuar, ose ndërgjegja për gjyshen, për nënën, Kthehet dhe do të ketë, nëse ka një fotografi të mamas të ti, ose të mamas të saj, dalë nëse veshur me kostum, thot, nënën nuk e kam, po dua të kem kostumin. Unë kam jelekun e mamas, po dua të gjitha të tjerat. Me sa njofun ju meni porosi dhe nga zonat edhe nga rrethet e tjera bile, se më keni thonë që vetëm përmet, vetëm dependent, vetëm këshu në Tiranë. Po, sigurisht, për derisa unë them punoj me porosi marë, ma dje ka patur... Kam patur porosi dhe përveshjen e veriut. Por nëse unë flas me kopet... Individësh apo muzeve, muzete dhe këto kultura? Individ. Nëse unë them flas me kompetencë përveshjen e Gjirokastrës, se vajtën kaq vite dhe unë e kam mësuar, se nga se përbëhet dhe ditë të dalloj më të mirën, ditë të dalloj më cilësoren, kur vjen një porosi kështu mua vërtet më duhet të lexoj. Të lexoj. Elementët përbërës, duhet të bëj konsulta që i kam të pakursyera dhe mua mje për rastit ta falenderoj zonjën Afrodita Unuzi, është e pakursyera në çdo moment të ditës, që unë... Punon Afrodita apo është pension? Unë nuk e di punon apo është në pension, po dhe të them që së fund, mi po për mua punon dhe duhet të jetë në pun, së fund mje asaj zonjë është akorduar çmimi mjeshtre madhe nga Presidenti Republikës, dhe për mua ishte privilegj të isha pjesë e atij eventi. Të kishim ftuar. Isha e ftuar. Ishte një aktivitet dhe me këtë rast, ose ishte rasti i zonjës Afrodita edhe të ftuar gra në fushën e artizanatit. Dhe pa hezituar dhe pa më kursyer edhe zonja Afrodit, më jep të gjitha të dhënat që përbëjnë një kostum të një zonje, të një zone të caktuar, po i referoheshin veriut. Në këto që muzeumet që në kanë betur, ose që për i rinë grëm neve, pjesmarja kostumit është e kënaqshme për shembull, e pranishme aq sa duhet, apo duhet ta shtuar? Qofse ke vënë re me këtë mbështrim. Unë isha tek grupi i restauratorve të objektit tekstil muzeal tek etnografiku në Gjirokastër. Ai e mbushi vitin që është inauguruar. Mund të them mjaftueshëm, mund të them dhe jo mjaftueshëm, duke ju referuar të gjithë materialeve që janë në arkiv.
është pak e varfër, duhet të ketë, nuk e them dot pak e varfër, sepse ajo është bërë, ai muze është bërë i pasur se është me një teknologji bashkëkohore dhe mund të themi është në nivelet e një muzeu evropian. Por ka element, ka element në arkiv shumë të mirë që duhet të shfrytëzohen, mund të shfrytëzohen, po. Po me arredimin e objekteve merresh, për shembull, shkërkon një dajë madhe me që flasim kështu, shkërkon një dajë madhe nga ju. Me një fjalë, punime të kësaj natyre ke dhe porosi të tilla mund të realizosh? Po ja, jemi prezent. Kjo është thjesht arreduar, kjo oda është arreduar nga neve. Nga neve, nga ti. Unë me grupin e shoqeve, se unë nuk mund të them që pa, dhe ti, i vetëm s'del dot në luftë, jo të bësh. Ti ke frymëzuar, domethënë në kuptimin e këtë do hequr atë punë. Po u hequr, po ka, bashk. Shumë, kjo është shtëpia Kadare, muzeu, shtëpia, shtëpit Kadare duan thënë, se Gjirokastra flet në shumës për shtëpit e mëdha. Çka që element kemi? Ambulesat e mindereve, që janë detyrimisht me një copë të bardhë, që duhet të dhëmbin syt nga e bardha. Ambulesa. Që duhet të jenë të dekoruara me tantele, dhe tantela prezente është një nga elementët tradicional të Gjirokastrës, nuk e di përsa ko kjo gjendet në Gjirokastër. Që kemi këtu dy pëllumbat edhe shqiponjën që duhet të jetë domethënëse. Janë anlat e jasëqeve që janë në harmoni me mbulesën e mindereve. Po janë qiltet, që janë karakteristike për odat në Gjirokastër. Janë perdet, që janë dy pal perde të shkurtra dhe të gjata. Ju i keni bërë të gjitha? Po. Shumë. Unë me shoqet. E mi, naturisht. Unë me shoqet. Naturisht, është punë e madhe kjo. Po. A të rashëgohet, komisteri, vemi në një pyetje që ja vlen të thuhet, edhe të që është ka dhe lidhje me ekonominë, edhe me kulturën, po veçanërisht me ekonominë e sotme. A të rashëgohet, komisteri, ka kurse, a si bëhet kjo punë dhe si duhet bërë më mirë? Kam parë një herë, ju zakonisht thonë ta që ustaj nuk a jep qirakut zanatin. Po te kju kam parë që vinë shumë vajza dhe gra të reja në moshë që nuk trëmbesh të rashëgosh atë gjë. Dhe më duke një zëmërgjësi që duhet theksuar. Si është interesin nga breziri? Mua të pak të në këtë pyetje duhet të ma kishe kursirë. E them sinqerisht, se është për të ardhur keqë. Absolutisht që unë nuk kam se ta mbaj zanatin, por vërteta është që nuk ka shumë dëshirë. Ska? Nuk ka dëshirë. U duket e pamundur, u duket e lodhshme. Kjo nga mungesa e durimit. Vërtet e ku unë hynë dhe dalin. Një. Unë kam parë së që nga të i thembile në njërë studente, si është kjo studente? Njëra është që vërtet rezultoje sukseshme dhe ajo punon e pavarur. Ka hapur punën e saj. Ka hapur punën e saj, merë porosit të pavarur, punon me kompetencë, sepse dhe asaj puna ja kërkoj të lexoj. Dinde nga kjo punë apo e mësoj? Ajo dinde të punonte me gjilpër shumë mirë. Në familja? Po. Se gjitha femrat të themi. Po, ajo që duhet dhe të gjithë duhet të ndihmojmë njëri tjetrin dhe të ndihmojmë për të bërë këtë gjë, i duhet të jenë grup moshat e reja. Ashtu si që janë këto shkolla dyvjeçare për infermieri, po them, apo kurset për guzhinjer, për parukjer, për tornitor, ku dy unë gjithë farë loj kursesh. Si që është ajo shkolla e formimit profesional, le të hapet një degë. Shkolla ndoshta në base është dhe shumë. Shkolla në base është fjallë e madhe. Kurse është normale. Kemi hapur në një kurs këndisarie? Nuk mund të them kurse. Qëndistarie, po kemi patur projekte qëndistarie. A, se ju e në aktive në projekte. Mirë, po ato kanë filluar dhe kanë baruar atje. Të më thuash, projektet është një tjetër. Po, kurse, pse sapen kurse, përshme? Se nuk ka të interesuar për këto kurse. Po, duhet të ngacmua, po ngacmua edhe mund të këtë. Po, duhet të bëjmë ta komponent të gjithë bashk që të ngacmuat. Ne kemi edhe shkollë profesionale, edhe drejtori formimi personal, që e dihun atë punë. Se kam që ndikur dhe vetë atje. Po duhet, ka mundësi të hapet. Se kështu thoshim edhe për zëndat e tjera ne. Po avash njerëzit, ca nga qefi, ca nga halli, futen në zëndat për halli. U përqem pësaj. Po shikomo, nëse duhem të mbajmë të vëmë një gjë është dhe kostumografia. O, është pa tjetë. Një gjë është dhe kostumografia. Nëse duhem të mbajmë, le të japim dhe kësaj vëmëndjen që do. Dhe me që vam të projektet, e kam dëgjuar disa herë që merin një projektet. Qare janë këto projektet dhe si sigurohet pjesëmarja në to?
Projektet kanë qenë më të, jo më të shumë të, po projektet kanë qenë për dhe mbi artizanatin. Kanë qenë projekte për trajnimin... Komtare janë këto apo ndërkomtare? Si. Donatorët kanë qenë komtar, kanë qenë dhe ndërkomtar. Ja vlen? Ja vlen... Se bileti, neve, sa themi projekte, vetëm mendja të vjedhim në një lek, në më të marim lek. Është tim dhe kjo apo jo? Ko, është e tillë edhe kjo. Projektet kanë ca procedura. Dhe kur thua që u fitua projekti me X lek, thua, sa shumë lek. Para e madhe. Po e vërteta është nuk ngelen ai shumë lek. Sepse të realizosh ose të përmbushësh një projekt, ka shumë zëra dhe komponent që ti ta bësh atë projekt të dalë i suksesshëm. Ti e ke parë vetëm, domethënë të fituar, domethënë je kënaqur në pjesëmarrjen e projektit? Unë jam kënaqur. Jam kënaqur, jo se unë nuk e dua lekun, se ndryshe i bie të mos jesh normale. Po jam kënaqur për atë që më shumë për atë çka dua të marrin të rehat. Se nuk mund të... Atje, atje vinë dhe njerës të rinjë, domethënë gratë të rehat që nuk din nga kjo punë. Shiko, ka patur, janë të specifikuar. Ka dhe tendencë të tillë që të përmësimin të liqëndisjen, po. Ka patur projekte që janë zhvilluar për femra vulnerabël, projekte për femra kryesisht me... Ato mund t'i lidhen shumë mirë me këto punë, se janë punë të... Do me thënë, kur themi projekte të artizanatit, unë mua më takon të flasë vetëm për qëndisje. Specifikisht duke nxjerr element nga njëri projekt në tjetrin, janë bërë edhe kërkesat për shkrimin e projekteve të tjera. Nëse unë do kërkoj një projekt sot nga Ministria e Kulturës, po themi, përse do ta kërkoj? Do ta kërkoj si të mësoj të punoj në grep, e kam bërë një herë atë gjë. Dhe i kam dy element të kualifikuar mjaftueshëm tek ajo punë. Atëherë çfarë duhet të bëj tek ky projekt? Duhet të sjell ose duhet të mësoj atë që këto të dyja më të mirat e grupeve, po themi, nuk e din. Dhe kështu kanë qenë projektet. Projektet kanë një lojë teknologjie, hartimi. E ke mësuar dhe ndërton vetë, apo bën konsulentë? Po sigurisht që bën konsulentë, ato duan një punë... Ka një mjeshtëri, domethënë. Po duan një burokraci. Që në shkrimin, që në përpilimin, termat që do përdorësh, se nuk mund të shkruash një projekt me jargonin e përditshëm të fletë. Jo të gjithë e bëjnë, nuk e kanë kollaj ashtu. Shiko, deri tani dhe unë jam falënderues se të gjithë atyre që mua më kanë qenë mbështetës për këtë punë. Unë i kam patur mbështetës për këtë punë. Më kanë hartuar, duke më dëgjuar, kemi krijuar bashkërisht konceptin. Deri në përfundim. Ti u jep idetë dhe ata ndërtojnë tekstet sipas kërkesave që kanë. Po, sipas kërkesës që ka, sipas formularit strikt që duhet të ketë. Të vemi pak tek veshmbathja apo tek konkretisht tek këpucët. Po pingat si prodhon, do të thonë këpucët tradicionale që do kostumi, çfarë janë ato? Ato... Nuk them për ato me proka, këpucët me proka. Me proka. Që ishin për bura, zakonisht. Ato ishin për bura. Për gratë s'kishtë. Për gratë janë përdorur në qofse... skarpina, thoshin njerë. Si i thoshin? Skarpina. Pa. Në qofse a i porosit një kostum dhe ti ja bën, me që këpucë do të aveshësh, do të ambathësh? Në fakt, ne tani e kompletojmë kostumin me opingën tradicionale. Ato opingën kuqezi me gjufkën kuqezi. Me lëkur? Me lëkur. Ato punojnë nga artizanë në Shkodër. Të pak të nënë i punojnë të artizanët në Shkodër. Kemi një gjirokasi se ka pasur dikur një tradit shumë. Dhe rruga e zëjtarëve një nga arsujet ka qenë dhe këto. Lëkura dhe këpuca, se Papa Vangeli kishtë lëkura dhe... janë të parë që kanë hapur fabrikën e lëkur këpucës një gjirokasi. Edhe kështë dhe industrinë e këpucëve, të bërë, zëjtarin. Nuk kam haritur. Po di që në fabrikën e këpucëve në Gjirokastër, në kuadër të festivaleve, janë bërë opingat festive për festivalet. Por, vonë, kam gjetur një burë në Lazarat me mbiemër Gërveshi, që punon, që a i nga bëri kompletimin e një grupit të fëmijëve me opinga. Lëkure. Lëkure. Më pastaj, nuk di. Sot do të vesh ta bësh porosin në Shkodër? Unë e bëj në Shkodër.
Ai shkodran i qarë, është një zëjtar që merë... Ai është një zëjtar, unë ditë që ndisë, ai ditë bëjo pingat. Mund të përpikemi të ngjallim qoftë edhe me një dy të mjeshtra të vegjel. Nuk është ashtu, duke nga të smorë mendimi njeri u realizohet, Eli. Nuk është, gjirokasa gjina mos këtë diçka këshu, lukurën dhe këtë meshinin e që shko. Po, këtu... Të gjitha duhet. Po të gjitha duhen, po njeriu lakmon dhe përpiqet të bëjë atë që është më fitimprurse për të. Mirë, cili është mendimi juaj për zhvillimin e artizanatit në qytetin ton, dhe që probleme sheh, cilat zeje mungojnë dhe na duhen? Dhe sa mallra të huaja ka ky treg? Këtu tani ma shpjegoj pak mirë të punë. Që kemi ecur, sa gjëra kanë ecur, nuk mund të mohojmë ndonjë gjë, apo jo. Është gjallëruar diçka. Në vërtet është gjallëruar. E kemi kupton dhe një njerëz që smeret me shumë. E kemi parë pazarin, sidomos këtë behar, kaq shumë të mbipopulluar, të duket vetja i huaj në vendin tënd. Kaq shumë kishte. Megjithatë, çfarë zejesh duhet të ketë? Të gjitha zejet që kanë parë, që kanë qenë. Cilat janë më të shtuara nga gjitha? Ato që kanë marrë më shumë zhvillim, domethënë, që janë shtuar. Unë do them ajo që ka humbur. Të humbra. Është qylimi tradicional. Qylima shesin të gjitha dykanet. Pak dhe do vdesi fare. Qylima shesin të gjitha dykanet. Janë të gjitha të importit. Flasim për gjirokastrën. Natyrisht. Se pjesa e veriut prodhon dhe ka shumë gjirokastër dhe pak dhe do vdesi fare. Ka dyqane dhe punishte posaçërisht për kilyma? Është një zonë në pazar. Cila? Po unë tani nuk kam palejen e saj të bëj prononcimin. Është një zonë që punon të zja. Ajo zbaton traditën tonë? Ajo zbaton traditën, ajo punon, dërsa punon të zja, punon me lesh. Por dhe ajo, modeleve, mendoj unë, i referohet kërkesës së porositësit. Dyqane shumë, suvenirësh edhe kështu, artizani ka shumë. Po sa përqindë është... Dyqane suvenirësh ka shumë, dyqane artizani nuk ka. Sa përqindë është prodhim vëndi dhe sa përqindë janë importet atje tani në këto? Po ta themi kështu, në mëndi të trash me përqindje, se s'bën kështu të gjera. Po nuk e them do të se është për të ardhur keq. Është në disfavorin tonë, me kështu. Është në disfavor të artizanatit. Është shumë për të ardhur keq. Po mirë, vetë turistët e huaj degustohen nga kjo punë, se atë që e gjenë në një vend tjetër ai çdo vit ta marrin gjirokastër. Pse nuk u vete mendja këtu? Ka një farë kulture që në çdo vend që ata vizitojnë, blejnë diçka për të thënë këtë e kam blerë në Shqipëri. Dhe nuk e mendoj se e vrasin shumë mendjen për të thënë që është mall. Vendi apo jo? Vendi apo është mall importi? Plus tani që janë bërë shumë të zgjuar njerëzit, bëjmë porosira, qoftë porcelane, qoftë kështu, madje edhe gjirokastra, me pamje nga gjirokastra. I bën etiketën. Jo, edhe vetë piktura, po e themi kështu, e dizajni është kalaja gjirokastrës, po që nuk është prodhim artizanal vendas. Është një problem që duhet të riparuar, duhet të rregulluar. Nëse kjo situatë mori zhvillim të menjëhershëm për të riparuar, do shumë punë, do shumë kohë. Se asnjë nuk e ka të drejtën t'ia heqi të drejtën për të shitur tjetrit. Po. Besoj që nuk është një punë thjesht artizanale, është dhe profesionale në kuptimin artistik kjo gjë, punën tuaj që bëni ju. Ka një rol të fantazia në këtë punë, apo jo? Dhe cili është roli fantazis në artizanat e në turizm? Që është roli fantazis? Sa ngjyra duhen për të? Dhe do më shpjegosh pak si ka lindur kjo ideja e kafes së gurit që bëni ju për ata? Se më kanë marrë dhe disa shokë nga Tirana dhe më thonë, më është një grua dardane që delë shtipë ati, më thonë, si është rapon, më thonë, ma më dërgojë, se e përqenë shumë atë gjë. Ta marrim krimtarin dhe fantazin për kësaj, nga kafja e gurit, si vajtim, kujti ka vajtë në mëndja?
Se ka një autorësi të parë, pavarësisht se mund jetë jeni një grup zonjash që e bëni, po që një njerëz e ka thënë i pari. Shikoj, kafja e gurit ka dalë nga shtëpia Gjirokastrit. Po, natyrisht. Un ndonjëherë u them me Lofico, ishte një nga ato. Ishte njëra nga ato. Lagja ton ka qenë pothuajse e gjitha. Çdo shtëpi ka patur gurin e kafes. Jo në shpinë, devollit, po, po, devollat. Ai guri që është atje lart të qafe pazarit është guri i shtëpisë time, të babait, kuptohet. Atë që punon po, ju e që po, shtypni tani. Po. Si erdhi si ide? Është gjithë shumë e bukur. Gjithmonë ka një herë të parë. E kemi provuar me një grup të huajsh tek shtëpia Baba Meto me fondacionin Gjirokastra. Përpos eksperiencave të tjera të kuzhinës, gatime që atje shërbeshin, thamë provojmë edhe këtë. Kur ishin Baba Meto? Po. Më më falë me gjithë ndërë. Që bëhet me të shpinë Baba Meto? Shtëpia Baba Meto ju është këtyre të zotëve. Ato aktivitete që kështë ju e tani? Jo, ato aktivitete tani ne mundohemi t'i bëjmë kështu në ambjente tona. Atje s'ka më? Jo, atje nuk kam aktivitet. Ishte një lloj qendre gjalla herë? Ajo ishte një qendër, mund të them një qendër kulturore shumë e mirë. Tani përdorin për turizëm për unarët? Nuk e di. Po. Nuk e di. Po se të prëva mendimin? Dhe kështu nisi si nga një eksperiment ose si nga një dëshirë më shumë që përveç këtyre gatimeve po ju bëjmë dhe një kafe guri. Shumë e bukur. Edhe me sa kam bërë duke kaluar atë kam parë që më vinë me qefa. Është tani ajo ka hyrë në të gjitha agjensitë turistike që operojnë Evonsi për Gjirokastrën, po, është një atrakcion në Gjirokastër. Si që kemi parë disa herë në kronik, në të kronika lokale këtej, po dhe në ndoshta dhe në komtare, edhe në komtare, po. Në dyqanin tënë kanë kaluar politikanë dhe kalojnë, ose kanë kaluar me siguri një që i dim, disave u ke veshu jeleqe, dhe i ke vënë këmishën e fortës që është ajo mitologjia, nga kjo veshje që ke bërti, kam patur fat, apo jo nga kjo, si u ka dalë? Njëri nuk pati. Sa kam patur fat nga ata që kam fituar si njëri? Njëri nuk pati fat. Me gjitha të, unë këto nuk i kam fat sjellse. Mirë, po. Dhe ata që e kanë provuar ose ata që e kanë veshur, nuk e kanë veshur dhe provuar për të provuar fatin. U rimir njërë mëse, janë se ata bide gjinasik, janë ata putin në vipa. Unë e di që të pëlqen dhe humori, po thash politika me artizanati nuk shkon, me gjithse se politikisht. Po i paguajnë ata militantët pak në ti paguajnë këta, po... Po unë jam privat, nuk jam ndërmarrje shtetërore dhe nuk jam në shteti. As e parti. Nuk jam angazhuar ndo një parti që të kem dhe simpatirat për të bërë dhurata të kësaj gjëje. Po, jo, ata e porosit për qef, për qef në tyri do t'i bëjnë dhurata, është normale. Është normale që dhurata... Ki i fundi që ka dështuar, është i rio, po i vjetër, shkëti. Po që do se dështoj fare. Mirë. Jo, më ti i vesh me zëmër dhe me i thua për urimin. Shiko, unë përderi sa kam hapur atë pikat, atë punishtë atje është i mirë pritur dhe i mirë të ardhur gjithë kush, pa më varsisht në gjyrave politike. Mirë, po ja, kjo është që politika të jetë drejtën dhe të bësh pak humor dhe më të jetë. Unë e kuptova dhe e di shumë mirë edhe pjesën që do të ngacmoshe për ta bërë pak më të qeshur si emision. Mirë, ta shte që të ambyllin pa patur meraqe, që thosha në saskon dhe mos kesh meraqe, do më thuash në një gjithë që do vetë të thuash për të punë, qoftë për veten, qoftë për punën, për vetë nuk kam qoftë edhe për qytetin. Se shiko, si vjet ishte një vit i jashtëzakonshëm ndoshta me turizmin, një bum i vërtet, domethënë jo të bëjmë qefin vetë son edhe ku diun. Asta quaj më të mirë se ky e ku diun, po vendi u mbush edhe akoma është i mbushur bile. Në përmasa që se kemi parë kur. Në mund të thuash një mendim që lidhet edhe me artizanatin, po lidhet edhe më tej me trajtimin e Gjirokastrës që në rrugën e qytetit, po dhe në pasurimin e qytetarëve të vet, që është dhe ajo është fillim. Për qytetin, po. Të ka vajtë në një mëndja për t'i ikur? Unë e ka mundësim për t'i ikur. Ik i vizitore dhe vi. Jo, për t'i ikur. Jo. Po pra, unë për dersa ik i edhe mundu mos vi. Unë vete dhe vi. Edhe... Ditët e mja herë shumë të shkurtra. E kam thënë, nuk e di mua më mungon Gjirokastra. Unë
Masa kjo do duket kështu, po kjo që na tregon tani. Patriot e madh. I mungon gjirokastra. Unë këtu kam të lidhur jetën. Më mungon një pjesë e jetës time, po vetë i vizitoj, vinë, më vizitojnë edhe. Kështu bëjmë disa mbushje të njëri tjetrit. Ata vinë me qefë, duan? Po sigurisht. A vajnë aftorënjë? Po sigurisht që vinë me qefë, për ndryshe s'do vinin. Nuk i detyron kush. Ndërsa për qytetin do thoshja kështu. Në qofë se do ishe një nga njerëzit, këshiltarët e bashkisë, për shumë, dhe kësaj fushët të dhe, që do rekomandoje, që mund të bëhet më mirë? Kjo, e para, ne duam të, duhet ta duam këtë qytet. Duhet ta duam dhe ta pranoj me të mirat dhe me të ligat që ai ka. Të mirat, ti mbajmë kështu si që janë, se janë të mira. Janë bërë mirë, ti mbajmë kështu si që janë. Të përmirësojmë, sa do pak çdo njëri nga ne, pak nga ato të këqija që... Qa do sugjeroje, në mënyrë pak më konkrete? Me që puna tuaj është konkrete, nuk është si puna tonë a njerë që... Po, unë do sugjeroja që të kishte pak më shumë artizan që ndraj pazarit gjirokastër. Mos është mbitur me suveniristë, më në që i kjojnë? Po, kam të gjithë të drejtë. Mi më të drejtë, ok. Të kryoshin ca mundësira për ngritjen e këtyre grupeve për të mësuar dhe trajnuar të rinjt për fush. Qoftë edhe me detyrim. Një opingar të pak, të ketë një opingar. Shiko, di që mungon pazarit të Gjirokastrës? Pazarit të Gjirokastrës i mungon një dyqan vesh mbathje. Moderne apo... Jo, vesh mbathje të brëndshme. Pse? Jemi të gjithë udhëtar, jemi të gjithë njerëz që mund të na ndodhin të papritura, të këndshme, të pakëndshme. Duhet të gjej një derë të aha. Dhe jemi pazari që kemi vetëm një riparus këpucësh. Mua sot më lipse një palçarape, dhe dim Gjirokastër në kohë me shisë si është, e para gjithë të laget është këmba. Nuk kam këta blej. Po mentoria më zile dhe këshus, nuk shumë një punë. Po unë të thash më duhem pak zejtar më shumë. Ato zilet, dikur pazarin gjimon, që the, i gjen tek dyqanet e këtyre antikuareve. Ato janë. Që nuk i shesin. Disa. I shesin, no. Janë dyqane që shesin antikuare. Bashme të tjera të kadekur. Mirë po. Një dyqan ose një punisht e vogël, se ku bëhet kjo këmbor, nuk është. Të gjithë hamë e pimë në për lokale, në për restorante, në për këto taverna që janë bërë, të gjithë hamë dhe pimë qifqi, do më thënë hamë qifqi e pimë rakije, më të thash. Pa atë bakërgjion që bënd të ganin e qifqis dhe kazanin e rakis, në nuk e kemi. Kemi dhe... Në qytet ka. Po pse duhet ta gjej në përshpira. Po si ta qoj unë atë turistin, ja, për të treguar po, se ku bëhet. Po as qytetari thjeshme, unë se di për, po, ku ta gjej. Do thua shtje, pse do ta shpjegon mu tek ai që bën tiganin kur ka tigan nëpër pazar? Mimi. Ore, kush e ka bërë këtë tigan? Mimi, a është gjë artistike, nuk blet për të gatuar? Tham që duhet kjo pingari i opingave tradicionale, tham që duhet ky që bën tigan të qifqive. Po tani, nëse ko më përpara thoshim, më falin për shprejen, gomar, sot shojim që kanë lullëzuar këto kampingjet me kuaj e më the të thash sa margju ku është ku e kemi e kemi ku është ta njësi ta marrë nga dora unë atë të huajin ta shpjet e këshpjeti duhet të ketë një çikvëmendje për të treguar që ky qytet përveç pjesës së bukur evropiane bashkohore e produkteve të tëra që lidhin pazarin me turizmi, ka dhe një pjesë të traditës që të pak të mbajmë këto që kemi dërë tani. S'kemi në një tjetër besoj, mirë, t'i falenderoj shumë për bisedën, bisedën e këndshme, që besoj që dhe shikuesit dhe në ndjekin, e të uroj punë të mbarë, edhe uroj që edhe qyteti vetë të ketë sa më shumë artizanat, dhe sa më shumë turizm, së të gërgjën një nga këmbët kryesore me sa duket të ekonomisë, pavarësi se dunë fuqizuar e të tjera, sepse pa bërqësin të pak në këto janë të vështira shumë tjera të mbajt një vënd, po që turizmi të regon që ka për ligju vete. Faleminderit dhe juve dhe ju roj u tim të mbarë në këtë rubrikë dhe në këto emisione që ju bëni dhe shpresojmë dhe të gjithë së bashku të bëjmë më të mirën.
ai specialist i bujësisë për bujësinë, ne për pjesën tonë që na takon, dhe çdo specialist për atë që i takon. Faleminderit edhe një herë.